Casey Tolla erdhi me një surprizë për të gjithë ne. Artistja prezantoi Luminous, një projekt për të cilin ajo është dedikuar për më shumë se 2 vite. Atë mbrëmje ajo organizoi një event mjaft të veçantë me shumë të ftuar nga bota e televizionit, artit dhe muzikës. Me shumë të ftuar dhe njëra prej tyre ishte edhe këngëtarja Semi Auba, e cila nuk mund t'i shpëtonte disa pyetjeve të vogla rreth jetës së saj, karrierës dhe gjithashtu rreth miqve të saj Bora dhe Donald. Si e shikon Big Brotherin e këtij viti, cili do doje ta fitonte, ishte pyetja e parë që drejtua Semit. Nuk kam qef të flas për Big Brother, mendoj se e kam mbyllur ciklin tim me të. Uroj shumë suksese të gjithëve, patjetër që e kam një të preferuar, por nuk do ta thoja. Më pas pyetja për Semin vijoi. Historia Luis Chiara apo Donald Bora, një përgjigje objektive. Nuk tregohem dot objektive në gjërat që më përkasin mua dhe që i kam afër zemrës, kështu që do të thoja Bora Donald.